Përveç apartamenteve me verandë në katin zero, ky është apartamenti i fundit për shitje në katet e sipërme të godinës 5 katëshe në Malin e Robit që kemi prezantuar dhe më herët. Ndodhemi fiks mbrapa kompleksit Liburna me një distancë nga deti rreth 350 metra dhe këtu jemi në katin e 4 nga toka me ashensor të godinës. Atëherë, si futemi, kemi pjesën e korridorit, e cila është më se përshtatshme për një portmanto, tualetin me ajrim natural më tej, dhomën e ndenjës së bashku me ambientin e gatimit. Theksojmë që apartamenti ka një orientim jug-perëndim dhe dhoma gjumit nga ana tjetër, e cila gjithashtu ka dalje në balkonin e apartamentit. Si që thash, jemi fiks mbrapa kompleksit Liburna. Bëhet fjalë për një apartament 52.4 metra katror totale dhe është në shitje për një çmim 1200 euro metri katror. Gjithë ju që interesoheni, kemi dhe mundësinë e pagesës me këste në formatin 60% në momentin e firmosjes kontratës, 30% në muajin korrik të këtij viti dhe 10% për momentin e dorëzimit të çelësave. Pallati është drejt fundit, suvatimet janë bërë, momentalisht po vazhdojnë elektriket dhe sistemi kapot. Mos hezitoni të na kontaktoni. Faleminderit.